Kushtaj më stisja? Qaj? Bob, ku je? Jo hot center. Te jo hot center jam unë, Bob. A i ki dyrbit me veti? Po, i kom. A që këshirem? A po mëse? Po, po të qo? Targjen dorë, në Gjilan. Kompleksi banesur 2, jo hot center. Filloj shitja, jo hot center. Studio ekonomin dhe juridikun në fakultetin PEP në Preshev. Regjistrimi ka filluar. Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, po ndiqni edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Preshev. Në vazhdim njohim me ngjarjet dhe zhvillimet kryesore nga vendi. Edicionin e lajmeve po fillojmë me ngjarjet dhe zhvillimet kryesore të ditës. Për gati 40 vjet, puset kryesore të ujësielcit të Zhunicës nuk ishin pasruar e rinovuar asnjëherë. Por fal ambasadës japoneze dhe USAID-it amerikan, këtyre ditëve ka filluar riparimi i të ujësielcit të Zhunicës, me çka pritet të ketë ujë të mjaftueshëm, të pastër e të sigurt tek çdo shtëpi në qytet. Holësitë të tjera ju sjell gazetari Hasan Hasani. Në vitet e 80-ta ishte ndërtuar ujësielci i Zhunicës. Megjithatë, për gati 40 vite, asnjëherë nuk ishte intervenuar në 5 puset kryesore që furnizojnë qytetin me ujë të pishëm. Shumë prej tyre ishin zënë, e rjeti ishte dobësuar. Por fal ndihmës së ambasadës japoneze dhe USAID-it amerikan, këtyre ditëve kanë filluar punimet në rigjenerimin e këtij ujësielci, që furnizon mbi 70% të Preshevës. Në vend ngjarjes ka dalë kryetaria Preshevës Ardita Sinani, ku ka përcjell për së afërmi realizimin e këtij projekti jetik për banorët e qytetit. Ajo në detaj është njoftuar nga punëkryesi mbi të gjitha punimet që po bëhen, por edhe për gjendjen se si kishte funksionuar ky ujësielës për gjatë këtyre viteve. Inxhinieri Goran Pavlovic ka thënë se deri më tani nuk është ditur sasia e ujit që ka dalë nga puset, pasi nuk ka pas asnjë instrument matës. Sipas tij, tashmë gjithçka është vendosur sipas standardeve evropiane. Nije bilo poznato količina vode koja je doticala u sam rezervar i bunari ko bunari su bili izloženi površinskom uticaju, znači uticaju atmosferskim padavinama, znači jednostavno moglo je da priđe svaku bunaru i da dođe do nekog zagađenja. Mi smo upravo angažovani na tom poslu da zaštitimo, znači prvo da uradimo regeneracije, znači te bunare da povratimo, da vratimo neku izdašnost koja je bila posle izgradnje, a nakon toga da ih opremimo i da ih dovedemo, da kažemo, ono stanje koje zahteva poboljšaće i po pitanju i kvaliteta i po pitanju kvantiteta. Po pitanju kvaliteta, kao što sam rekao, sprečit ćemo, odnosno sprečili smo mogućnost zagađenja organskog, a sa aspekta kvantiteta povećali smo količinu vode. Ndërsa kryetarja Ardita Sinani ka thënë se ky projekt ka vlerën prej 2 milion dinar dhe është njëri ndër projektet më prioritare që po merë zgjidhje. Si pas kryetares, tashmë uji do qëtë kualitativ, në sasi më të madhe, por dhe më i sigurt, pasi më parë, puset ishin të hapur. Ne kemi pas të parapar në planin e buxhet të regjenerimi i bezbunarëve këtu në Zhunicë, por fatmirësisht përmes faktorit ndërkombëtar, konkretisht UNDP-s me ambasadën japoneze, vazhdimësi e gjithë atyre projekteve për sigurimin e ujit të pishëm, në vlerë prej 2 milion dinarëve kanë investuar dhe regjenerimin e këtyre bezbunarëve. Ky investim më shumë i nivelit të madh të rëndësishëm, normal që qytetarët përfitojnë shumë nga ky rast, sepse me pastrimin dhe regjenerimin e këtyre bunarëve normal do të lehtësohet edhe mbushja e pusit kryesor, dhe më thënë e rezervarit kryesor, që do të kenë më të lehtë dhe më të furnizimin me ujtë të pishëm edhe qytetarët e komunës e Preshevës. A është rritur e sigurija e pusit?
Kjo nuk kupton që është rritur edhe siguria e ujit të pishëm, sepse kanë qenë të hapur, do t'i shihni ju edhe krahasimin të bëni se si kanë qenë në gjendje më parshme dhe tani në këtë gjendje që është niveli sigurisë shumë të madhe, gjë që është shumë e rëndësishme për të gjithë qytetarët, çështja e sigurisë së ujit të pishëm. Në anën tjetër, drejtori ndërmarrjes Moravica ka theksuar se realizimi i këtij projekti po merr formën e duhur, pasi ujësjellësi i Zhunicës po fuqizohet. Ne tash me ndimën e ambasadës japoneze përmes UNDP-s ja arritëm qëllimin që të i bojmë pastrimin e këtyre bunarëve, cilët e kanë rritë sasien e ujit cilin e japin për qytet. Dhe mendojmë që është një punë e mirë, është bërë mbyllja e bunarëve, tash bunarëve të janë shumë atë sigurët, nuk ka qasje kërkush, ma herët kanë qenë shumë ndryshe. Ne mendojmë se shumë shpejtë do të na kërkohet nga remonti edhe pompa kryesore, e cila është në remont, do e sasia ujit në qytet dhe të rritë dikon prej 30 deri në 20%. Kështu që mendoj se në talmën gjendja do të përmisohet. Edhe përfaqësuesi i USAID-it Amerikan Armand Aliu ka thënë se ky projekt është jetik për Preshevën, pasi tani më janë të qarta gjitha të dhënat e sasisë së ujit. Ai po ashtu ka theksuar se disa nga puset kanë qenë të zhytur nga balta, dhe tani janë pastruar dhe siguruar. Është bërë regjenerimi, pastrimi dhe montimi aparaturëve të reja cilët sigurojnë më spari matjen, sa ujë vjen për qytet edhe kualitetin. Më është bërë regjenerimi, pastrimi komplet i këtyre bunareve. Kjo është një aktivitet në vazhdimësi i cili do të mund qëllimi kryesor është përfundimisht të kemi Preshevën me ujë. Drejtori Moravicës para së gjithash ka dërguar edhe një apel tek qytetarët. Unë mendoj se çështja e ujit në qytet me gjallëtoj donë edhe pak kohë, nëse realizohet ai megaprojekti, ose si që quajmë ne, atëherë besoj se gjendja dhëtë përmisohet, ose dhëtë regulohet, por në tashimin fazën e pastrimit bonarnëve, shumë shpejt do të filloj rezervari i ri të kroni i kesh, i cili do t'i ketë 1000 m3, pas asaj pritet që të bëjnë gypat e ri, cilë të qojnë ujë nga Zhunica në të rezervar, si fazë tjetër do të vinë pompat e reja, kështu që punohet në drejtim, besojmë se një tarme jo shumë të largët, gjendja ujit në qytet do të përmisohet dukshëm, por mos të ndonjë që nuk do të ketë probleme fare. Sigurisht se kjo e do një qasje të anshme, të gjilve, të ndërmarjes publike Moravicat, pushtetit lokal, e sidomos për krajën e qytetarve, cilë të duhen të ndimojnë këtë projekt për mes pagimit të fakturave, se si që dini, ndërmarja publike Moravicat ka nevoj që të funksionoj. Është shumë problematike që qytetit këtë uj, kur një numër shumë i malë i njerëzve, mbi 50% nuk i pagojnë fakturat. E keni një numër tjetër cilë të këtë shpërdori në mënyrë drastike ujen. Është një pjesë tjetër e populatës cilët kanë kyqe ilegale. Unë mendoj se populatë është faktori kryesori cilë duhet të ndimojnë ndërmarion publike që të zilën njëherë për gjithmonë problemin e ujtë. Realizimin tërsi ujësjelësit në komunën e Preshevës, parashef vendosin e motorve të rinjë, rjetin e rritu ujësjelësit, riparimin e rezervuarit të kroj i keq, pastaj burimin të plikut dhe shtririn e rjetit në tërë qytetin, duke eliminuar përfundimisht problemin e furnizimit me ujë të pishëm. Ana Brnabić në një intervist për agjensinë amerikane të lajmeve Bloomberg ka thënë se do të vazhdoj rrugën që filloi para arsi saj, tani kryetari Serbis Aleksandar Vučić, për përgaditjet e vendit për antarësim në bashkësinë evropiane. Nëse Serbia detyrohet të zgjedhë në mes të lidhjeve më të ngushta me Rusinë dhe antarësimin e bashkimin evropian, ajo do të zgjedhë opsionin e dytë. Kështu tha kryeministja serbe Ana Brnabić në një intervist për agjensinë amerikane të lajmeve Bloomberg. Ajo tha se do të donte si kryeministre të vazhdoj rrugën që filloi para arsi i saj, tani kryetari i Serbisë Aleksandar Vučić, për përgatitjet e vendit për antarësim në bashkinë evropiane deri në vitin 2020, kur mandati i saj përfundon. Ndryshe, kryeministja e re serbe u mandatua ditë më parë pasi kryeministri i deritanishëm serb Vučić u emërua president i shtetit serb. Edicionin e lajmeve e vazhdojmë me blokun e informacioneve nga rajoni.
Shpejtësia dhe data hyrjes së Serbisë në bërësin evropiane varet kryesisht nga preparimi i Serbisë në zbatimin e reformave dhe normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën. Kështu ka thënë zëdhënësja bërësisë evropiane Maja Kociančić, duke theksuar se Bashkimi Evropian do të punojë me Serbinë për një proces të fortë dhe më të shpejtë të antarësimit, transmeton Lajmi.net. Bashkia Evropiane është angazhuar fort për qëllimin strategjik të Serbisë në antarësimin e saj në bërësin evropiane. Ne i kuptojmë përpjekjet e Serbisë dhe do të punojmë së bashku për të forcuar dhe përshpejtuar procesin e antarësimit, ka thënë Kociančić. Me tone të prera, ndihmës sekretari amerikan Hoy Brengi ka theksuar se Amerika nuk e ka ndryshuar politikën dhe as interesin e saj ndaj Ballkanit. Në një intervistë për gazetën greke Kethmerin, i përgjigjet prerë se kufit në vendet e Ballkanit janë të përcaktuara dhe nuk përbëjnë çështje për diskutim. Kufit e vendeve në Ballkan janë të përcaktuara qartë, të njohur ndërkombëtarisht dhe nuk janë objekti kontestit. Ndryshimi në kufit e Ballkanit nuk do të kontribuonte për sigurinë dhe stabilitetin në rajon. E kundërta, siç e dim nga përvoja, përpjekjet për të ndryshuar zonën e kufirit mund të jenë shumë destabilizuese. Ne i bëjmë thirrje politikanëve në rajon që të përmbahen nga retorika nxitëse e ndarëse dhe në vend të kësaj të përqendrohen në raportimin e reformave themelore, politike dhe ekonomike të nevojshme për ecurinë e integrimit të tyre në institucionet euroatlantike, tha ai, raporton Panorama. Parlamenti i ri i Shqipërisë i dal nga zgjedhjet e 25 qershorit do të ketë 39 deputete nga 140 ose 27.85%. Ky është niveli më i lartë i përvajsimit të grave në kuvendin e Shqipërisë që prej vitit 1992, kur u zhvilluan zgjedhjet e para pluraliste. Partia Socialiste ka përfaqësimin më të lartë me 22 deputete, e ndjekur nga Partia Demokratike me 11 deputete gra. Lëvizja Socialiste për Integrim ka 5 deputete dhe PDI-u do të ketë një deputete atë të qarkut të Dibrës. Të shohim se çfarë moti kanë parashikuar sinoptikët për ditën e nesërme në vendin tonë. Të nderuar teleshikues, ishin këto gjitha informacionet që kemi përgatitur për këtë edicion lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, takohemi sërish në orën 22. Deri atëherë, mirëmbrëmje.